bio shumë e bukur. Djegje të mundohë të pagaloj. Për nisin e bateris 3. Kjo bateri për qenë shumë shumë të muzë. I njohë të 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 E rius tufa ka marrë vëndin e parë. Vartë një qëtë garen. Një qëtë në qëtë. Playoffit. Dhe fituesi është Frankli Mema. Finalet. E pra, edhe Frankli
kalon finishin i parë i kualifikohet për në gjysmëfinale. Nga Gentiani, po edhe Eltoni nuk e ish dorë. Eltoni është një pilot tepër me eksperiencë. Shohim ishte dhe një. Se Gentiani ja ka arritur qëllimin dhe ka kaluar Eliusin. Shohim dhe Eltoni tenton të përfitojë nga situata. E pa kemi një informativ të vende. Dhe në vënd 4 toni. Në emër të kampionatit kombëtar të kartingu 2020, në garën e parë, ftoj në vend të tretë, the one, the only, Illyrius Stufa. I duart rokitje, ju lutem. Ja dhe skili si përfaqësues i Automobile Club Albania, i cili prezanton kupën për fitoren të tretë. Në pozicion të dytë, është ai veçanti që gjithmonë do të gjejë një arsye për të grindur, është duke qeshur andaj mbrapa. Profesori Gentian Shaqiri, një duart rokitje i lutem. Dhe në vend të parë, surpriza e këtij kampionati, vendi i parë Gino Peci me C. Një duart rokitje të fortë i lutem. Gino si prezentohet edhe kupa e dhuruar nga Automobile Club Albania në emër të kampionatit kombëtar kartingu 2020. Dua të falenderojmë sponsorin ton General për këtë garë, pjenë energjike Ekstaz, të cilët bën mundur edhe realizimin e kësaj gare. Dhe të fundit, po jo më pak të rëndësishmit, falenderojmë vetën Illyrius Motorsport, falenderojmë çunat dhe gocat e Illyriusit, të cilët në bashkëpunim me gjithë ju bën mundur realizimin e kësaj gare. Ju faleminderit dhe ju mirëpresim në eventet e tjera.
Natë e mirë dhe miropafshim.